Në Bregdetin që është më i ngushtë dhe është përgjithsisht Bregdeti jon, duke filluar nga Jonufra, Radhima dhe duke shkuar më tutje. Kjo distancë nga vija e Bregdetit, nga vija Buza e Detit deri tek radha e parë është 2.5 deri 3 metra, sepse janë plazhet më të ngushta, nuk kanë këtë lloj gjerësie siç e kemi këtu. Por Buza e Detit është gjithmonë e drejtë e çdo njeriu të rritë, të kalojë, të lahet, të pushojë. E them këtë në respekt të faktit që ju e keni respektuar, e shikoj që ju edhe i lejoni njerëzit pavarësisht se këtu nuk ka ndonjë dilemë, ka e drejta e të gjithëve. Po është e drejtë e të gjithëve. E theksoj sepse në vëmendje edhe të policisë së shtetit, në vëmendje edhe të policisë bashkiake, por edhe në vëmendje të të gjithë subjekteve, është e patolerueshme kur një administrator që menaxhon një parcelë private të caktuar për një periudhë të caktuar, të mos lejoj çdo pushues tjetër të qetësohet, të pushojë dhe të përfitojë nga buzet. Është e drejtë publike, deti, uji, plazhi është aksesi i lirë për gjithë. As nuk kanë të drejtë ta bllokojnë, dhe as nuk kanë të drejtë të ndalojnë çdo pushues të ulet në buzë të detit. E theksoj dhe do vazhdojmë ta theksojmë, sepse për më tepër si vjet që me rregulloren e re, ne kemi shtuar sipërfaqet e plazheve publike në mënyrë eksponenciale. Praktikisht limiti minimal është 30%, por si vjet shkojmë nga 50% plazhe publike, siç është këtu në Vlorë, deri dhe në raste siç është për shembull rasti i Lezhës, sepse kjo është në funksion të vijës të plazhit dhe të stacioneve dhe ku janë mësuar njerëzit, deri 80% plazhe publike. Çështjet e sigurisë janë çështje të cilat drejtoria e policisë vendore në bashkëpunim me strukturat e tyre të agjencisë mjedisit janë duke koordinuar gjitha veprimet. Shërbimet e tyre do janë 12 orash, janë të përcaktuar sipas planit masave që ka hartuar policia. Do të jenë në dispozicion po dhe për çështjet e ndodhjeve të mjedisit, për çështjet e zhurmave, për lehtësimin e qarkullimit rrugor, për krimet të ndryshme mjedisore siç kemi biseduar bashkë, të cilat do të trajtohen në një kohë dhe në një veprim të menjëhershëm për sa i përket. Po dhe subjektet të cilat janë operues në zonat bregdetare, policia do të vinë në ndihmë për çdo lloj shqetësimi që ju do të keni, duhet të merrni dhe të kontaktoni direkt numrat që ju janë vënë në dispozicion për sezonin e plazhit dhe policia do të jetë këtu për të siguruar një mjedis dhe për të pasur një turizëm sa më të qetë. Sigurisht, i gjithë shteti, i gjithë qeveria është duke investuar për sa i përket infrastrukturës së turizmit. Neve jemi shumë të kënaqur për sa i përket sezonit. Vjet kemi pasur një sezon shumë të mirë, me asnjë incident me ngjarje kriminale për sa i përket dhe turistëve. Nuk e di në këtë plazhin publik, po besoj se edhe këtu duhet të ketë turistë të cilët vinë. Një plazh tradicional më së shumti që frekuentohet përgjithsisht nga historikisht. Jo vetëm në verë, frekuentohet edhe gjatë sezonit të dimrit, njerëzit bëjnë aktivitete sportive, vrap, ka territor të madh. Ka ranor, është edhe territor ranor. E mira është që ky është edhe plazh më shumë familjar. Po ta shikosh këtu vijnë familjet me fëmijë të vegjël sepse edhe thellësia e detit është e tillë që ja lejon që të jenë më të sigurt. Ndërkohë lidhur me muzikën, si vjet policia e shtetit apo jo drejtori është e pajisur me aparatet matëse, sepse duhet sqaruar një herë kjo puna e muzikës. Nuk është çështja vetëm e ndalimit deri në orën 12, por edhe gjatë orareve të ditës, ligji për zhurmat nuk lejon kalimin e muzikës përtej një niveli të caktuar të decibelëve. Dhe kjo është arsyeja pse policia e shtetit është e pajisur për të përgjigjur ankesave kur edhe në orën 12 të drekës ka një muzikë të tillë që shqetëson do thoja shëndetin pushuesit. Tani një gjë. Secili qarkullimin dhe mjeteve që i pam dhe 2 mjetet dhe është shumë i rëndësishëm. Do me thënë edhe kjo gjëja. Ky është një plazh goxha i madh. Shumë. Ky është një territor pafund, domethënë. Megjithatë vazhdon deri në Zvërnec. Kjo vi bregdetare dhe e gjitha është pothuajse publike, pjesa më e madhe, përveç atyre pjesëve ku mund të ketë hoteleri që kanë marrë edhe stacion siç është rasti shumë pak. Patjetër, është pjesa më e madhe publike. Qen kaq hapësirë e madhe, patjetër është shumë e vështirë për ta mirëmbajtur, sepse patjetër njerëzit duhet të edukohen gjithmonë për mirëmbajtje, për mos vënë mbeturinave. Kështu që kërkon sforco, kërkon një efort të madh, domethënë, për ta mirëmbajtur si nga ana e subjekteve private, nga ana jon, por dhe nga patjetër nga ana e bashkisë. Dhe patjetër kemi bashkëpunuar dhe me bashkim për vendosjen e koshave. Ekstra, vetëm domethënë diçka tek një muaj më para, domethënë i sollën 2 kosha të tjerë dhe jemi falendërues që po bashkëpunojmë. Ky
plazh çdo ditë do duhet të krihet si nga operatori i AKB-s, ashtu dhe nga shërbimet e bashkisë. Se është një plazh gjigant. Një ditë të mos bëhet, kjo këtu mund të gdhihet nesër plot me meturina. Është e përditshme, ministra. Tani kosha duhet të jenë kudo. Po? Jemi edhe duke vendosur pasi koshat plastik për infrastrukturë mbajnë edhe arome dhe erë. Po? Po mendojmë që të bëjmë si kosh strukturë metalike, si kosh e Mos më thuaj mendojmë se mendojmë duhet ta qësën janar. Do me thënë jemi duke vendosur, shumë shpejt do vendosen në kosha hekur, të cilë do jenë vetëm qese dhe punëtori pastrimi ka shumë të thjeshtë për të marrë vetëm qesen edhe vazhdon. Okej, dakor. Ky është Kjo mund të bëhet edhe me koshat që kemi aktualisht, me koshat plastik. Dhe i kemi me rrota që janë dhe kollaj për të lëvizur. Patjetër në rrë është pak më vështirë, por që janë vendosur. Duhen shtuar. Po ndryshe i marrin njerëzit Po, edhe ju po, azojnë. Po. Ju sa vite keni që e keni hotelin këtu? Ne kemi Hoteli, 5 vjet. 5 vjet, po para 2 vjetësh kemi filluar të vendosim çadra sepse nga një ardhja juaj në sezon në maj, rreth muajit maj, para 2 vjetësh. Filluam operacionin plazhet pastra, po? Po, filluam të pastroj erdhët me makinerit, me ekskavator, me makinën e filtrimit të rërës për të pastruar plazhin dhe që nga ai moment u bë një plazh i aksesueshëm për qytetarët, sepse më para nuk ishte e mundur domethënë që të Nuk preferohej. jo sepse kishte kanale Nuk kishte vazhdimsi, kushtet, kullimi, siç duhet. domethënë edhe ishte me ujë agri patjetër, po ishte shumë dhe rëra ishte shumë e baltosur, domethënë nuk ishte kurse tani është shumë e filtruar. Në fakt Edhe mbyllia që bëjmë gjatë vitit që e bëjmë përpara sezonit disa. Mundësi dhe ju shton aktiviteti, po nga ana Patjetër, sepse kush vjen në hotel pa i bërë pa shfrytzuar plazhin, E vërtet. domethënë është e pamundur. Dhe këtu kemi një vi bregdetare, plazhi goxha të madh me rër të pastër të mirë, rreth 2 kilometra kryetar? Po, në vit, po. Është 2 kilometra 2 plazh. kilometra, duke filluar që këtu duke përfunduar në Zvërnec. Shkon 2 Okej, është i kilometra. gjithë i plazh publik. Vetëm aty ku ka hotele që praktikisht ka një kontratë me Po, AKB-n, siç është pjesa rasti. tjetër është e